Ka të shprehen e famshme Henry Kissinger kur ishte sekretar shteti i Shteteve Bashkuara të Amerikës. Kujt i bie telefoni? Who to call in Europe. Këtë telefonoj në Europë. Dhe problemi është që këtë telefon ende nuk është rregulluar në Europë. Pra, Europa, pavarësisht se është një fuqi e madhe ekonomike, pavarësisht se projekton një atraksion jashtëzakonisht të madh në nivel ndërkombëtar, në pikpamje të sistemit të saj vlerore kështu me radhë, nuk ka një fuqi të organizuar në pikpamje të përfaqësimit të interesave në politikën e jashtme, në pikpamje të politikave të sigurisë, në pikpamje të politikave të mbrojtjes e kështu me radhë. Duke qenë se Europa mbetet një vend i fragmentuar ndërmjet vendeve nacionale, të cilat kanë interesa të veçanta nga njëra tjetra, dhe këtë duhet ta themi, nuk kanë interesa që konvergojnë të gjitha në një objektiv. Kanë interesa që konvergojnë, po politika nacionale dhe, jashtme mbetet prevalon mbi ato çfarë është. Ne kemi parë që nuk ka një lëvizje në drejtim të delegimit të sovranitetit kur vjen puna tek çështjet të sigurisë, mbrojtjes të politikës së jashtme. Besoj që lufta në Ukrainë i ka bërë të lëvizin në këtë drejtim. Por nga lufta në Ukrainë ne nuk shohim të projektuar një bashkim evropian më të fortë, por shohim një NATO më të fortë.